Palati i Sportit Feritysa në qytetin e Burrelit ka marrë pamje krejt ndryshe, ndërhyrja është bërë nga Bashkia e Madhe të anë të specialistëve të drejtorisë së shërbimeve. Në Palatin e Sportit Burrel ka ndryshuar jo vetëm imazhi i hapësirave të jashtme e të brendshme, por janë krijuar edhe kushte më të mira për zhvillimin e sporteve të lojrave motor. Ndryshime kanë pësuar stolat në të gjithë hapësirën e madhe të këtij pallati sportiv, duke bërë vendosjen e ulseve të reja e duke lyer ato me ngjyrat e flamurit kuqezi. Një vëmendje veçantë është kushtuar edhe pikturave murale, të cilat i japin një imazh sportiv këtij ambienti. Hidroizolimi i terracës, nyjet sanitare, sistemi elektrik, ambientet e dhomave të brendshme janë nënshtruar të gjitha ndërhyrjes. Po ashtu transformim ka pësuar edhe pamja jashtme e godinës, e cila ka tashmë një fasadë të restauruar. Rregullimi i rrethimit të këtij objekti sportiv, shtimi i gjelbërimit dhe shtrimi me pllakë rrugës ngjyrëse janë impakti i parë me të cilin përballen të gjitha ata që përdorin mjediset e pallatit të sportit Ferit Hysa në qytetin e Burrelit.